Zonja dhe zotrinj, deputet të kuvendit Kosovës, jam bërë një vit prej kur pojetojmë në nësundimin e kësaj qeveria aktuale, dhe në atë qast kur u bëhet ditur që pani do ta qeverisë të Kosovën, nuk një asë një person që ka pas shpresë se në Kosovë do të bëhet më mirë. Bile mendoj që intimisht as vetë ata që erdhen pushtet nuk kanë besuar që për Kosovën do të jetë më mirë. Në këtë pushtet ka shumë ambicje, shumë lakmi, pangopsi, interesat ngushta, keqpërdorime, zhvatje dhe gabime, ama fare pak për të mos thënë as pak interesa shtetërore dhe mbrojtje të drejtave njerëzore. Në Kosovë është bërë pothuajse e zakonshme të vdesësh në vendin e punës. Është bërë pothuajse normale të japësh qindra miliona euro të shtetit për përfituesit privat, herë për kompanitë e ujit, herë për Bechtelenkën, e tash edhe për pistën e gatshme të Limak Çalikut. Milionat e buxhetit tonë që mblidhen nga tatimet e qytetarëve po shkojnë për hesapet të profitit personal. Ndërkohë që shëndetësia jonë po vuan nga mungesat elementare të shërbimeve, jemi shteti i vetëm në Evropë që jemi ende pas sigurime shëndetësore. Varfria dhe papunësia e kam plakosur Kosovën. Kosova në vitin 1981 ka pas 2 milion banorë, kurse para 5 vitesh kishte 1.7 milion banorë. Sot, në këtë vit, ka me siguri edhe ma pak. Jo për shkak të natalitetit, zonja dhe zotrinj, po për shkak që jeta më e mirë po kërkohet çdo kund tjetër përveç se në atë dhejon tonë. Kush ka mend në kokë që të mburret me këtë gjendje? As kush përveç atyre që totalisht janë shkputur nga jeta e qytetarit ton tipik dhe në mënyrë të paskrupullt e projektojnë jetën e vetë si kur të kishtë me qenë jeta e gjithve. Ata që po marrin vendime nuk e kanë gjetur qelësin e zhvillimit ekonomik. Drejtësia dhe gjyqësia janë shtrënguar pa mshirë nga grushti i hekur të regjimit dhe po shtrydhen deri në pikën e fundit. Dhe e dini kush po e bën këtë, zonja dhe zotrinj? Ata që rrohin gjoks dhe e përmendin për çdo ditë Adem Jasharin. Bashkë që ta na kanë sjellën këtë gjendje. Krejt në këtë sfond, sikur të mos mjafton të kjo atmosfere zymt, doli edhe njëherë në skin presidenti Thaçi me idenë e pazareve territoriale. Ndonë se dëri tash e kemi parë vetëm një betej të deklaratave publike, kjo qeveri nuk ka bërë asgjë konkrete që presidenti ta braktisë këtë projekt. Në prapavit mos pajtimi deklarativ të kryeministrit me presidentin, e kemi parë një përpjekje të vazhdueshme të ekzekutivit për t'ja zgjeruar ekipin negociator Hashim Thaçit. Një ekip në të cilin vet ai do të ishte edhe prokurori, edhe gjyqtari. Kush do që thëtë se për t'ja parë potencialin e mirë kësaj qeverie të dëpt, duhet të presi mende, qytetari e ka të qartë që dita e mirë shihet në mëngjes. Por ky mëngjes pa dyshim që ishte një makth prej cilit puna ma e mirë është që të zgjohesh sa më shpejt. Prandaj nga kjo krize thellë institucionale dhe shoqërore nuk mund të dalim përveç se ja ofrojmë edhe njëherë mundësin sovranit që të na e tregoj drejtimin. Vitin e kaluar populli tregoj qartë që e ka ndarë mendjen për ndryshim të kursit politik, por pazaret e akshamit në qastet e fundit krijuan makinacionet pa imagjinushme që ky vullnet blokohej me çdo mjet. Por këtë vit ma merë mendja që asë kush më nuk ka dilema se qëfar qeverisje duhet të ndodhë ashtu që ndryshimet e vërteta të vrehen.